nderuar dëgjues të radios 24, ju përshëndesim me përshëndetjen më të mirë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Saksisht 18 ora në studion e radios 24 dhe ky është termini ynë i zakonshëm që ne fillojmë me emisionin Fetaro Islam Udhëzimi, që për muajin e madhërisëm të Ramazanit transmetohet 3 herë në javë, pra të hënën, të mërkurën dhe të premtën, nga pojnë të termin nga ora 18. Për fillim e falenderojmë Allahun e lartë madhëruar, të vetmin Zot që meriton të adhurohet, që për amundëson të jemi bashkë me ju, të ndëruar dëgjues, përshëndetje dhe selam që dërgojmë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij dhe të gjithë besimtarëve musliman që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ju e dini se ligjërues të rregullt janë dy hoxhallarët ton, Usame Morina dhe hoxha i nderuar që është tani këtu pranë nesh, Rushdi Buzuku. Pra sot është hoxha i nderuar ligjëruesin i rregullt Rushdi Buzuku, që do të ligjëroj diçka mbi të liruarit nga agjërimi. Por para se t'i jap fjalën hoxhës i nderuar, unë ju kujtoj se edhe ju mund të jeni pjesë e këtij emisioni, duke parashtruar pyetjet që ju intereson në lidhje me fenë islame në përgjithësi në telefonin 044-400-920. Pra edhe njerë, kjo është telefoni që do të mirë pret mesajët nga ona juaj në 044-400-920. E unë të ashpa umbur shumë ko, ja fjallën hoqës në ndiruar Rushdi Buzuku që të vazhdoj me ligjeratën të liruarit nga agjërimi. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'd. Po dëshim që falëndrimi dhe lavdërimi i takon vetëm Allahut të lartësuar. Selamet dhe përshëndetjet ja dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij, familjes së tij dhe gjithë besimtarët të cilën ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E lutemi Allahun e lartësuar që këtë ditë të Ramazanit të na i pranoj me një pranim dhe me një shpërblim të vetëm që Allah i lartësuar e di shpërblimin e tij. Dhe e lutemi Allahun që ajo ditë që shkoi e Ramazanit na kenë pranuar agjerimin tonë dhe t'ja u lehtësoj gjithë besimtarëve. Po dyshim që ne në ligjëratat e mëhershme kemi folur rreth asaj se si Allah i lartësuar e ka obliguar muajin e shenjtë të Ramazanit, e ka obliguar agjerimin e të, dhe kem folur për vlerën e muajit të Ramazanit, kem folur dhe për vlerën e agjerimit, dhe e kem sharuar shumë mirë rreth asaj se si Allah i lartësuar i ka obliguar edhe popujt të mëhershëm për të agjeruar. Dërsa sot do të spjegojmë rreth asaj se si Allah i lartësuar me fenë e tij, e që është feja islame, na e tregon shumë mirë dhe nuk lën asgjë pa e spjeguar, dhe na e tregon disa grupe të njerëzve të cilat janë të liruar nga agjerimi, nga se Allah i lartësuar nuk e ngarkon besimtarin për të mundësive të tij. Si që kënë cekur edhe në derset e mehershme, ligjeratet e mehershme, Allah i lartësuar e ka bërë obligim Ramazanin për muslimanin, nga se jo muslimanin nuk e ka bërqë mujnë e shetë Ramazanin, nga se aji i ka temelet e prishura, nga se muslimani është aji cili e ka besimin e ndërtum në temele, në bazat e shëndosha në besimin, pra në Allah në lartësuar, andaj aji cili nuk është musliman, s'pari ka probleme me besimin e ti, pastaj duhet të rregulloj çështjet si që të me dispozitat e fejës islame. Andaj do të sëpari që themelet i ndërtoj në islam dhe pastaj t'ja bëjë Allah i lartësuar ati obligim në Ramazanin apo agjerimin edhe gjëra tjera të cilat janë në fejën islame. Gjithashtu do të jetë në moshën e pjekuris për t'a bërë Allah azogjel obligim Ramazanin. Do të jetë, do më thonë, aji cili është duke qëndrua në shtëpit e vetë apo në qytetin e ti, duke mosotuar e kështu me radhë, do të jetë i shëndosh e kështu me radhë. Ta janë pra ata të cilët Allah i lartësuar jo ka obliguar, do më thonë, agjerimin e muajt të Ramazanin. Dërsa ne sot do të flasmi rreth disa grupeve të cilët djetarët islam i kanë cilësuar si grupe të cilët Allah i lartësuar i ka liruar nga agjerimi. Së pare, grupi para është, do më thonë, grupi i femijive,
ku nuk bëjnë pjesë, dhe më thonë, Allah i lartësuar i ka liruar ta nga agjerimi i muajt të Ramazanit, deri sa ta arrinë moshën e pjekurisë. Këtë na e tregon edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith ku thotë se rufi al kalemu an thalatha, an il naim hatta yastayqidh wa an il saghiri hatta yakbura wa an il majnuni hatta yafiqa. Pejgamberi alaihi salatu wasallam në këtë hadith na tregon dhe thotë se Allah i lartësuar e ka ngritur lapsin, nuk shkruan lapsi për tre persona, nuk i shkruan veprat e tyre tre personave. Thotë një prej tyre është edhe fëmiu, domethënë është edhe fëmiu i cili Allah i lartësuar nuk i shkruan domethënë veprat e fëmijut dhe gjën edhe ato vepra të cilat i bën ai. Për këtë arsye dhe Allah i lartësuar nuk e ngarkon fëmijun me agjerimin e muajit të Ramazanit, derisa ta arrijë moshën e pjekurisë. Mosha e pjekurisë tek fëmijët arrihet në tre aspekte. Do të thonë vetveti ju lind pyetje se atëherë se kur do fëmia të arrijë moshën e pjekurisë. Kur e them se ajo është i liruar nga agjerimi i muajit të Ramazan, nuk do të thotë se ata ne të stimulojmë dhe të punojmë me ta që të përgatiten për të agjeruar muajin e Ramazanit dhe të fillojnë edhe ata të zgjohen në syfër dhe të stimulojnë për të agjeruar një pjesë të ditës, disa orë e kështu me radhë për të arur deri te kalitja e shpirtit e tyre që kur të vjen mosha e pjekurisë që të jenë të gatshëm të bartin këtë bartë që Allah i lartësuar neve ne ka bërë obligim. Mosha pjekurisë tek fëmijët arrihet jo ashtu si që të cekin njerëzit të ndryshëm tek ne apo ligjet ndryshme të cilat i cekin tek ne që janë ligjet e njerëzve jo ligjet e Allahut, dërsa Allah i lartësuar na tregon se përmes pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam se mosha pjekurisë tek fëmia arrihet duke dalur sperma, do të thonë arritja pjekurisë vjen edhe me daljen e spermës dhe me daljen e qimeve rreth organeve gjenitale, por kjo është e dyta, ndërsa e treta është edhe arritja e moshës 15 vjeçare. Arritja e moshës 15 vjeçare, mas moshës 15 vjeçare llogaritet fëmia që është hyrë, domethënë në bylyk apo është hyrë në moshën e pjekurisë. Këtë argumenton edhe fjala e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me disa shokë të tij të cilët kanë dashur që të shkojnë me të në luftën e Uhudit për të luftuar pa besimtarët, dërsa Muhamedi alayhi salatu wassalam ju ka thënë se sa vjeçar jeni, atëherë kanë thënë ne jemi 14 vjeçar dhe i ka kthyer mbrapa duke i cilëzuar ata si fëmijë. Dërsa po i njëjti sahabi, domethënë po i njëjti shok i Muhamedit alayhi salam, një vit më vonë caktohet edhe në luftën e Hendekut kur muslimanët luftojnë me mushrikët e Mekës, atëherë disa persona thot kanë qenë në moshën 15 vjeçare dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka larguar nga lufta sepse i ka llogaritur se janë në moshën e pjekurisë. Këto pra janë tri cilësi të cilat i arrin fëmiu dhe për këtë bën obligim të gjitha obligimet që Allahu i lartësuar i ka bërë muslimanit duke arritur në obligueshmërinë e namazit, obligueshmërinë e agjerimit, e të gjitha obligime tjera që Allah i lartësuar ne i ka dhenë neve si musliman. Grupi tjetër, dhe më thonë, grupi i tretë i cili lirohet, apo mund të themi grupi i dytë i cili lirohet nga agjerimi, është edhe, si e cekëm në hadith më lartë, është edhe i qmenduri. Dhe më thonë, qmenduri nuk ka obligim të agjeroj muajnë në Ramazanit, por asë një obligim tjetër nga se Allah i lartësuar, si që cekëm më herët në hadith, ku Muhamedi a.s. në të regon se, rufi al kalem an thalatha, do të thonë është ngritur lapsi për tre persona, është për fëmijën, është për atë i cili është fjetur dhe për njeriu i cili i ka ikur truri apo është i çmendur derisa t'i kthehet mendja e tij. Edhe ky pra e ka të liruar, do të thonë është i liruar nga agjërimi i muajit të Ramazanit, nga se Allahu nuk pret prej tij asgjë, nga se nuk e ka mendjen. Gjithashtu grupi i tretë, të cilët lirohen nga agjerimi muajt të Ramazanit, është edhe plaku i shtyrë në mosh i cili nuk mund të dalaj të miren nga keqja dhe nuk mund të dalaj dhe më thonë dhe prej mosës e shtyrë nga njëherë thot i kthejet mendja, nga njëherë ndoshta edhe bën gjestet të fëmijëve nga se është shtyrë në mosh te për të shtyrë. Ky pra është i liruar nga agjerimi muajt të Ramazanit, mirë po nuk do të paguhet prap edhe për këtë dhe më thonë shujtje ditore e cila nuk mund dhe më thonë që të agjerojnë nga se kë hinë në kategorin e fëmijëve.
Pra ky plak i cili është thirë në moshë shumë të thellë, hynë në kategorinë e fëmijëve dhe nuk llogaritet për të asgjë, sikurse që nuk llogaritet për fëmijët, prandaj as shpagimi i muajit Ramazanit për të nuk është obligim, gase është ngritur kalemi edhe për këtë person. Do më thonë, grupi i katërt që janë të liruar nga muaj i Ramazanit, apo janë të liruar nga xherimi në këtë muaj, është edhe ai i cili nuk ka mundësi të agjeroj në mënyrë të vazhdueshme, është i smur. Nuk ka mundësi dhe më thonë të agjeroj, nga se smunja ti është e vazhdueshme, nuk ka mundësi të agjeroj. Ky person, Allah i lartësuar, e ka liruar edhe këta nga agjerimi i muajt Ramazanit, nga se Allah i lartësuar thët, fettekullahe me stetatum, thët friksojnë e Allahut sa të keni mundësi. Dhe më thonë, ky person nuk ka mundësi të agjeroj dhe bëndëm të ky njeri agjerimi, Allah i lartësuar e ka liruar këtë person dhe nuk e ngarkon për te i mënsive besimtarën, ashtu si dhe të Allah, la ju kalifullahu nefsen illa wasaha, Allah i lartësuar nuk e ngarkon dhe më thonë njeri ju për te i mënsive, për te i mënsive të ti. Andaj Allah i lartësuar e ka liruar edhe këtë njeri nga agjerimi muajt Ramazanit, mirë po ky duhet të shpaguaj Ramazanit, dhe më thonë nuk është sikur se kategoria me hershme, sikur që e plaku i shtyrë në mosh, shumë të fejlë sa që nuk mund të ti qartësoj gjëja dhe ti daloj gjërat e mira dhe të këqia, atëherë ky hynë në kategorinë e fëmijëve, ndërsa kategoria që jetë sekëm tash, është dhe më thonë ky njeri i cili nuk mund të agjeroj, përshka këtë smundjes e ti, mirë po qka ky duhet të shpaguaj, dhe më thonë shujtje ditore për çdo ditë, 30 ditë Ramazani dhe kësisoj elan borçin tek Allah i lartësuar. Gjithashtu grupi tjetër që Allah i lartësuar i ka liruar nga agjerimi muajt Ramazanit është edhe udhëtari, apo si që të sekme ne musafiri. Më thana e aj i cili udhëton me një udhëtim të gjatë, e ka halal të hajdu më thanë atë dit të muajt Ramazanit, mirë po pas taj duhet të shpaguaj ta shpagoj këtë ditë, dhe më thonë, duhet të agjeroj atë ditë pasi që të kthehet nga udhëtimi i tij. Mirë po, këto është një çështje shumë interesante, nga se duhet të cekët se në qofë se një person i cili dëshiron që ta prish agjerimin e tij vetëm, dhe më thonë, përmes udhëtimit, dhe e ka këtë qëllim, dhe më thonë, udhëton përveç se me e prish agjerimin e tij, ky person e ka haram me e prish agjerimin e tij, nga se nuk ka shkak për udhëtimin e tij, por shkaku i tij kryesor është që me prish agjerimin, atër ky njeri e ka obligim për të agjeruar Ramazanin dhe ka haram për me e prish, dhe më thonë, agjerimin e ti. Dhe më thonë, musafir logaritet ku njeri u ullëton prej shtëpisë të ti dhe e mërë një rrug të lagë. Djetarët islam kanë dhënë mendimin ndryshme rrëth soj qërëse se kur logaritet njeri u musafir dhe kur dhe sa duhet gjatësia të jetë për të qenë musafir e kështu më radhë. Një prej fetvave të cilin e ka dhënë edhe Sheikh Muhammed Mukhtar Shenqiti rahmetullahi hafidhahullahu ta'ala, ose në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, udhëtar është llogaritur ai i cili ka udhëtuar një ditë dhe një natë në këmbë. Domethënë një ditë dhe një natë ka udhëtuar në këmbë, pas kësaj radhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, domethënë e ka shkurtuar edhe namazin e tij, por edhe ka prishur Ramazanin, agjerimin e tij, dhe kur është llogaritur në kilometrazh është llogaritur diku afër 76 kilometra. Domethën udhtim për ta prishur domethën agjerimin e tij. Mirë po, një çështje të cilën duhet ta potencoj këto është se njerëzit të cilët jetojnë në vendin tonë dhe udhimet janë shumë të lehta dhe udhimet nuk janë shumë të gjata, nga se shteti jon shumë është i vogël, nuk e kisha preferuar që ta prishin agjerimin për disa arsye, e një prej tyre është që ne si musliman jeni duke jetuar në një vend që është shumë indikuar nga mendime të ndryshme dhe njerëzit janë ignorant shumë të madh ndaj fesë islame, andaj ai i cili udhëton e merr një udhëtim të gjatë, por edhe e prish Ramazanin, nga se ka Allah të kem kujdes shumë, nga se po të shohin njerëzit atë duke ngrënë, domethënë në ditën e Ramazanit e që njihet tek njerëzit se është njeri i devotshëm, është njeri i cili mirret me fenë Allahut të lartësuar, atë potencojnë atë se edhe njeriu i xhamisë domethënë është duke hëngër Ramazanin, e kështu kjo është një gjë shumë e keqe, andaj kisha këshilluar që kur të merrni udhim të gjatë, edhe nëse nuk mundi me agjeru, domethënë e prishni Ramazanin, atëherë keni kujdes në gjatë ngrënjes. Mirë po, gjithsesi që agjerimi është
është më i mirë edhe në kohën e udhëtimit nëse është e mundur. Nëse është e mundur, do të thonë edhe gjatë udhëtimit është më e pëlqyer, do të thonë që ta xherohet muaj Ramazanit, për shkak se Ramazani vjen në një vit dhe shpërblimi që fitohet në të nuk është sikur se në ditë të tjera, andaj elusmi Allahun që të na mëncojë të gjitha ditët e Ramazanit të xherojmë dhe të fitojmë shpërblim tek ai dhe të na liron Allahu i lartësuar nga zjarri i xhehenamit ashtu siç liron mira robër të tij në ditën e agjerimit. Grupi tjetër i cili lirohet domethënë nga agjerimi i muajit shajt të Ramazanit është edhe i smuari, mirëpo me smundje e cila shërohet. Domethënë i smuari i cili smundja e tij shërohet, është shëruese dhe nuk është smundje e rënd, atëherë ky lloj i njerëzve ndahet në tre grupe. Ky lloj i njerëzve të smur ndahet në tre grupe. Grupi i parë i këtyre njerëzve është se në qoftë se agjeron, nuk i bën dëm as në shnet, por as nuk gjen vështirësi gjatë agjerimit të tij. Ky person pra e ka obligim që të agjeron muajin e Ramazanit. Pra ai person i cili agjerimi i tij nuk i bën dëm, por as nuk gjen vështërsi gjatë agjerimit të tij edhe pse është i smur, atë obligim e ka për të agjeruar Ramazanin. Grupi i dytë, sa i përket këtyre njerëzve, është ai i cili gjen vështërsi të mëdha gjatë agjerimit të tij edhe pse ndoshta nuk ka dëm të tjera. Do thon gjen vështërsi të mëdha edhe nga sa është i smur, gjen vështërsi gjatë agjerimit të tij edhe pse ndoshta nuk do të ketë dëm shëndetësore pastaj, për këtë Allah i lartësuar e ka liruar nga xherimi muajit shajt Ramazanit, nga se Allah i lartësuar thotë: "Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra." Do të thotë smundja është e cila me emrin e Allahut do t'i kaloj, e Allah e thotë në Kur'an: "Wa man kana maridan", dhe kush është për juve i smur, aw ala safarin apo është udhëtar, fa iddatu min ayamin ukhra, atë kompenzoni këto ditë me ditë të tjera pas muajit Ramazanit. Andaj ky njeri i cili gjen vështirësi gjatë smundjes që e ka dhe është smundja shëruese, atëherë i lejohet që ta prish Ramazanin, por me kusht që ta kompenzoj pasi që të kaloj smundja e tij. Qase Allahu i lartësuar thot nuk e ngarkon askën për te mundësive të tij. Dërsa grupi i tretë është ai i cili në qoftë se domethën agjeron i bën dëm shëndetit të tij, atëherë Allahu i lartësuar domethën e ka liruar edhe këtë person domethën nga agjerimi përderisa të shërohen, nga se që thëtë Allah në Koran, thëtë Allah në surën Nisa, ajeti 29, thëtë, wala e te kutulu e mfusekum, thënë, mos në mbytni vetën tuaj, Allah nuk është në zërë për ne që të mbysin vetën tonë, dështë të me agjerimi tonë që fësë është smundja asisoj. Mirë po Allah i lërësuar, i kaliruar këta njerëz nga kjo kategori e agjerimit dhe pastaj që me kompenzimin që do e bëjnë pas muajt e Ramazanit, deri në muajt e Ramazanit, deri në Ramazanin e arshëm, e kanë do më thonë obligim që ta shlyjën këtë agjerimi cile ju ka ikur për shkak të smundjes e tyre. Grupi tjetër që Allahu i lartësuar, i ka liruar, është edhe gruaja e cila është me të përmueshme të saj. Do më thonë, cikli mujor të këfemrat, kur t'ju vjen, atëherë është haram agjerimi për këto gra deri sa të pastrohen. Kështu ka ardhur në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu neve i mësuar që gratë të cilat janë me ciklin mujor duhet të ndërprejnë agjerimin e tyre deri sa të pastrohen. Pas pastrimit të tyre fillojnë me agjerimin e Ramazanit atë sa ju kanë mbetur, pas Ramazanit dhe pas hyrjes e muajve të tjerë atëherë e kanë obligim që të kompenzojnë të gjitha këto ditë të cilat ju kanë kaluar gjatë muajit të Ramazanit sa kanë qenë në ciklin e tyre të përmuajshëm dhe vakti i tyre apo koha e cila duhet që të kompenzoj ditët që i kanë kaluar në Ramazan nuk është kusht që të jenë ditë dhe më thonë të një pasnjëshme, më thonë që se i kanë ikur 3 apo i kanë ikur 5 ditë apo 7 ditë, atë nuk është kusht që të agjeroj të gjitha ditët sikur se që i kanë ikur, dhe më thonë sikur se që i ka pasur ciklin mujor, do më thonë, të 7 dit, një pas njëshme, mirë po, mund të agjeroj një dit për mund të mos agjeroj, e kështë të më radhë, do më thonë, i ka obligim qërës dit sa i kanë ikur gjatë muajt e Ramazanit, për shkak të ciklit mujor, atërë duhet i kompenzoj ato pas muajt të Ramazanit, deri në Ramazanin e arshëm,
Pra nuk i ka kush që t'i kompenzoj, dhe më thonë të ngjitë rapor, mund të agjeroj një ditë, mund të mos agjeroj një ditë, deri sa t'i plëcon ditët të cilat i kanë ikur. Grupi tjetër, të cilin Allah i lërsuar e liran nga agjerimi muajt shajt Ramazanit, është edhe gruaja e cila është në gjithëndje edhe shtatë zëna, e cila friksohet për veten e saj dhe për fëmijën e saj. Domthonë kjo është shumë e rëndësishme, nga se mund të keq kuptohet kjo gjë, nga se ka nëna të cilat janë shtatë zëna, po ka nëna të cilat janë edhe gjithëdhënëse, mirëpo shëndeti i tyre është shumë i mirë dhe nuk ka domethënë luhatje gjatë agjerimit, atëherë këto e kanë obligim për të agjeruar Ramazanin. Mirëpo ne po flasim për grupet të cilat mjeku musliman specialist jep udhëzim që kjo nën për ta prishur muajin e Ramazanit për shkak të shtatzënisë së saj, nga se është rrezik jeta e fëmijës, atëherë Allahu i lartësuar e liron këtë nën derisa që ta lirohet derisa të lind fëmijën e saj. Ndërsa edhe pse i përkat gjithëdhënjes, edhe atë nëse friksohet për veten e saj dhe për fëmijën e saj, gjithsesi në përkujdesje të një mjeku musliman i cili është i sinqertë, atëherë i lejohet duke e kompenzuar pastaj me ditë të agjerimit ose duke e kompenzuar nëse nuk mund me shujtje ditore. Edhe grupi tjetër, dhe me këtë do e përfundojmë për sa i përket këtyre grupeve të cilat Allahu i lartësuar i liron nga agjerimi, janë edhe njerëz të cilët janë të gjithë janë të shëndosh dhe kur një farë pengese nuk kanë, mirë po vjen puna tek aty që me shpëtu ndë një jetë njeriu, sikur se që është shembulli i zjarfikseve, atëherë në qëfse jeta e njeriu të është në rrezik dhe kanë dezit i zjarët në një shtëpi, atër zjarfiksit dhe të cilët kanë nevoj për uj që të jenë sa më të fort, atër Allah e lartësuar këtë dit i liron edhe këta njerëz për shkak se është më rëndësishme shpëtimi i jetës se sa ndoshta agjërimi i tij atë ditë. Andaj këta ja kanë të liruar, por nëse është e nevojës është fjala, jo të keq kuptohet, domethënë fetvaja dhe të keq kuptohet kjo meselë, kjo çështje. Mirpo nëse është nevoja dhe është e nevojshme, e domosdoshme pirja ujt për i tyre, atëra i lejohet edhe ti me pi ujt dhe me u forcu për të hyrë dhe të shpëtuar jetë njerëzve dhe pastaj duhet që ta kompenzoj dhe më thonë këtë dit nga una e ti gjatë kalimit të muajt e Ramazanit. Gjithashtu edhe mbytja në ujt për shambull, që se njeriu është rrezik për mbytje në njeriu në ujt dhe është agjerushëm, atër edhe i këti i lejohet që të futet në ujt edhe në që se pin ujt edhe në që se për të forcuar dhe për të nxjerrur ndonjë njeri nga uji, i lejohet edhe këtij personi me kusht që ta kompenzoj, ditët e ardhshme, domethënë pas Ramazanit. Po shifet edhe njerëz se si Allahu i lartësuar i liron shumë grupet njerëzve nga agjerimi, nga se kjo fe është mëshirë për njerëzimin. Kjo fe nuk është ardhur për me ja u vështërsu njerëzve jetën e tyre, por Islami është sistem i jetës. Nga se Allah e lartësuar nuk ka nevoj për hajën ton, për pijen ton, por ka nevoj që ne të lidhme me Allah e lartësuar, nga se Allah nuk ka nevoj për neve. Andaj Islami është sistem i jetës, i rrugëllon gjërat ashtu që Allah e lartësuar të jetë i knasur me neve. Andaj kurse si mos të marrëm se Islami është fe e vështirë, Islami është fe e shtërngume, kurse si, e pa me dhe vetë se si Allah e lartësuar i liron ta njerëz nga azirimi, nga se janë të smur, bën rahmet në ta dhe i kompenzojnë pas ta ditët e tërë, ditët që cilat i kanë kaluar, apo ka dhe grupet cilat ndoshta nuk mund t'i kompenzojnë fare dhe i liron fare, sigur se që ishte me plakun i cili është i shtyrë në mosh dhe që i cili nuk din, dhe më thonë të i daloj gjërat e mira dhe gjërat e këqia. Andaj, mos të paragjikojmë në fejnë islame, mos të paragjikojmë paragjikimet të cilat në kanë ardhur neve nga njerës të cilat nuk ja dojnë të mirën islamit. Në kanë ardhur nga njerës të cilat e paraftyrojnë islamit sikur se me qenë një gulshedër, sikur se me qenë një kumedi qka që i hanë njerësit. Jo, kurse si, islamit është fi e cila e regulon sistemin e jetës të njerësve. Në mënyrë sociale, në mënyrë individuale, shoqërore, të gjitha këto Islami i rregullon dhe nuk le aspekt të jetës vetëm se pa rregulluar. Andaj ata të cilët thonë se Kurani është për shekullin e kaluar, Kurani është për shekullat e mëhershëm dhe nuk është në këtë kohë, nga se nuk mund të rregulloj çështje ndryshme, e kanë gabim shumë të madh. Nga se Allahu i lartësuar
këtë kushtetut e cila është Kurani e ka dërguar për krejt njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Andaj nuk mundesh ti të gjesh libër e cila i rregullon sistemin e jetës sikurse libri i Allahut, nga se Allahu i lartësuar siç e cekon më herët, nuk e ka pruvë Islamin që t'i vështërsoj njerëzimin, por që t'ja ulëcoj atyre jetën, nga se Allahu i lartësuar e don të mirën për neve. Kjo është ajo të cilën e kemi përgatitur për këtë grup të njerëzve. E lutem Allahun që na e mëncoj që të vazhdojmë agjerimin e muajit qajtë Ramazanit dhe të na i falë gjunahet tona dhe gjunahet e juaja dhe të na i mëncoj që të dalmi për Ramazanit me gjunahet e falura. E kulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Allah i shpërbleft hoxhin të ruar, të nderuar dëgjues, jeni në emisionin Drejt për Drejt, udhëzimi që po transmetohet në Radio 24.